Ekzekutimi një 17 vjeçari nga policia rrugore vetëm sepse nuk ju bind urdhrave të saj për të ndaluar, ka bërë që në Paris dhe në rrethinat e tij të shpërthejnë trazirat. Njerëzit dolën në rrugë të indignuar pas videos që qarkulloi në rrjet ku shihej një oficer policie i cili drejton armën shoferit të një makine përpara se të dëgjohet një shton. Makina më pas përplaset. Adoleshenti identifikuar si Nael M vdiq si pasojë plumbave të marrë në gjoks, pavarësisht ndihmës së parë të dhënë me urgjencë. Ministri i Brendshëm francez Gérald Darmanin tha se videoja është përndarë në media sociale ishte jashtëzakonisht tronditëse. Oficeri që dyshohet se qëlloi u arrestua në akuzën e vrasjes. Nael M është personi i dytë që vritet këtë vit në Francë nga efektivët e policisë në trafik. Vitin e kaluar 13 vet u vranë në të njëjtën mënyrë. Vdekja e adoleshentit u bë shkas për trazira të mëdha në Nanterre, zonë në perëndim të Parisit, ku ndodhi dhe incidenti. Disa makina dhe kosha mbeturina shudogjën, ndërsa stacion të autobusve u shkatruan. Të paktën 24 persona kanë përfunduar në pranga. Sipas gazetës Le Monde, policia doli fillimisht me pretendimin se Iriu e kishte drejtuar makinën drejt efektive me qëllimin që t'i lëndonte, por pamjet e postuara në internet treguan diçka krejt tjetër. Në to shiheshin dy policë, njëri nga të cilët i drejton armën shoferit përmes dritares dhe e qëllon, teksa Iriu tenton të largohet. Avokati i familjes së 17 vjeçarit, Yasin Bozru, këmbgulli se nuk bëhet fjalë as pak për vetmbrojtje legjitime. Por pamjet sipas tij tregojnë qartë se si një polic vret me gjak ftohtësi një djalë të ri.